Përshëndetje. Sot kemi përgatit croissant apo kifle me aerokrem. Këtë që anë duhen njën 3 ve, njësme litre qëmsht, i nëzet, apo i vokt, një luk krip, luk qajt, një got qajt vaj, një luk gjelle maja apo kfasat bukës, edhe një luk gjelle sheqer. Tash vazhdojmë me vetë. I thejmë vetë. Oshtë recete shpejt me e bon me gjerat krejt qatë qëllon shpejt këto gjithë ko shiko edhe mon e bon. Pak e zitum të një. Ta shja qesëm dy lukë që i bjen dy lukë qaj, kështu jo, dy lukë të mesme që i bjenë, që i bjenë një lukë gjelës. Gotën me vaj. Edhe një lukë qaj të kryp. Një e lukë në dy. Në pak. Ta shja shtojmë gradualisht qumështin. Qumështin shtë i vakët. Nga daldal, e shtojmë vakët. Tash e aqesim një lukë gjelës maj. Edhe vazhdojmë me e kret. Siloj. Nuk duhet me u me kon i ftoft këta se prishet brumi. Qisëm të shkrej. Ta shkena me shtu edhe pak pakës mjel. Ta mam për një kilogram mjel na duhet. Jam shumë të sheshme. Pësoj që nëse i boni në ushënimi. Shpërzim, shto dejta në formën e duhur. Tash blumin e kem bo. E ka morë formën. Edhe e mbulojnë me dejta në formën. Apo me qëfar dhe të keni, së është problem. E lojmë për një gjysore, deri sa të dyfishohet, apo deri sa të djemë brumi. Së loj. Tash brumi kar. Edhe qisëm pak mirë.
sa që ka orë sot duhet se tani kena milon maset ja morën formën apet me me pushu vin edhe pak tani tash kena me nda kuleq me që ja bojmë pak forme kuleq si përpite ta si forme so, si dhe forme edhe kena me ja bojmë forme si loj kena me do sot dolin kules, tani kena me me i bo peta vazhdojmë si loj e tash kena bo kuleq tash kena me i bo peta ka 12 kuleq si pite që ashtu dhe tani kena me i smadhu dhe kush mundet edhe me dorë me e, me i zmadhu ja pegojmë si forme kësi dhoj vazhdoj me dyte dhe me thonë ka du më të kulet që shtë të kena me i bo si forme tani kena me i bo bashk edhe me bo një pit mëmbë komplet tash kemi një procedur të kemi gjallë për një margarin kësit loj qështë ose me dormin kena shkrishëm puna që me i met me mrena kër t'i bojmë 12 kolesh tjert për mi, këta me met margarina mrena kështu që kësi loj këna me vazhdu 12 kuleq ka 12 këna me i bo kështu që margarina është mren se bo shkri, kur shkrihet bohet ma e ma e sheshme tash vazhdojmë kështu tash e kena kry dhe vazhdojmë i kena bo ka 12 kuleq tash kena me i bo veq e veq peta kse loj kena ly ka du me kuleq me piboj me kështu tash vazhdoj me peten që e kem bo ma heret është shu tash tash kena me zhëru së dhe që shkushihet gjallë pa që është mrenë
Tash këna bon. Tash këna me e prej. Ja bo format. Si lloji. Tash mundemi. Si lloji qështë. Do na e bohen ma të mloja, do ma të vogla. Ndiko që e mushë e rëkrema shumë, mundën edhe me djathë, me qka do, këto shkojnë, për me ngjesjen shumë të mira. Ta është kena me boksi forme. Kena me lonë me ardhë edhe pak një 10 minuta dikush i bën ma të mdoja, dikush ma të vogla që kena ka dorë pak ma e mund dhe nuk është asgjë. Shikë se lojë. Qështë? Tash këtu i këna lënë për një 15 minuta. Kanë morë një në fry pak. Tash këna me lyme të kushtë të vesë. Se lojë. Kena me i pjek në furë për një 30 minuta 250 grad. Edhe tani kena me i hunger se doja në ardhë sa duhet. Rumi ka arë shumë mirë. Edhe tash që se ceka edhe herë, kena me ishtin furë 30 minuta, 200-250 gradë. Tash këtu i kena pjekë për 30 minuta, edhe... Shrujem po... Ma shumë... Shumë të shesh me po, ku kanë bo, ju boshin mirë, ku shi qetë.